I vërtet është? Me I vërtet se kaq s'bëhet. Prakti, ai shkupi o ti tjetër është thjesht një shkarp. Një shkarp thash, morish. Ka shënjesë, mund të rimbushë shumë shpejt, rrezet e largët, shpejtësi skater, me silencator tipi I fundit. E eshtër bërë dhe ke progres. Ky është një nga shkopin magjik më të mirë. Kjo është e sigurt. Unë këtë e di, sepse unë e vodha. O, Sana, ku është? Pa shkopin e saj magjik, aja të shuhet në dom thes, ashtu si edhe para. Ku është shkopi? Humbi shkopi magjik. E ke sjell një shkop magjik pa sjell Sana. Si herën e shpuar! Pensova gjitha të kohë për ta shpërë në dorë. Ej, në fund të fundit, ti tani atë e ke në dorë. Mu dishën vite të tëra. Zullë të zgjidh fuqinë e këtij shkopi magjik tani. Dhe për të më duhet Sana. Prandaj ma sill këtu, para se të shuhet dhe të vdesi. Qëndrojmë tamam këtu. Mos u të shmënde gjë? Është vendi përsosur. Një shtëpi me pamje. Shikoje njëherë, ke parë gjë më të bukur? Unë dua të jetoj në mbretërinë me pasqyra. Roni, e vendosëm një herë. Atje kemi gjithë të afërmit. Medi, nëna jote është një grua e mrekullueshme. Po atje nuk mund të shohësh dot këtë bukuri. Shikoje këtë pamje. Është më e bukura. Eja të jetojmë këtu, pikërisht këtu. Ha, si thua? Nëse ke ndërmend të jesh një mjaras gjithë jetën, vazhdo atëre. Unë do të shkoj të gjej një çati për të futur kokën. I mat kishte të drejtë për një gjë. Mos u marto me një miushe shtëpie. Pse em ta tregon emri? Hey Roni! Eja të hash! Shiko, kemi djath! Gjithmonë bananën time pasi ke skërmitur diçka. Nxito! Erdhi barka! Të ranë Chelsea, djalosh! Oh, Chelsea! Faleminderit! Faleminderit! Kush je? Kërkon një djalë fshatin mbretërinë me pasqyra? Kush ta tha që unë jam një djalë fshati? E u thuar gjatë. E larë shtëpisë mor djalë, kjo duket. Nuk ka boj kur. Kësaj here e ke gabim. Unë jam afër shtëpisë dhe po e afrohem më tepër. Shtëpisë së re. Unë dua që të bëj tregti këtu. Ashtu vërtet? Më kushtoi qimet e kokës. Qimet e kokës? Nëse do ta paguash këtë udhtim atëre. Ti mund t'jesh klienti im I parë, pa paguar. Dhe çfarë do të më shesësh? Pa para mor djalë? Do të qetë. Unë kam bler të vetme rrojtore në këtë qytet. Ti isha ai që bleve floktoren e Osuinit? Po. Thu edhe je. Çfarë ke ble? Floktoren e Osuinit, pra.
I çmendur fare. And the women have long hair. For that's what makes us happy. It's the only way to be. If you want to be a somebody in royal society, just like the king is how we want to be. Just like the king is a touch of royalty. Ashtu si mbreti? For the bitter king has grown from his seat upon the throne. Defies explanation. We're lost in admiration. We thrive with imitation. Of the longest bit the world has ever known. Duhet të këndosh që t'jetosh këtu? Unë nuk këndoj. Ti e di këtë. We love the mirrored kingdom. There's none that can compare. Where else can you find buildings that are famous for their hair? Though the king is in his castle, it's always good to know that he's never far away, as his beard is here to show. Qikoj, dashur, në mbriti mjeka. Di pojtjeve. Shtëpis toni u rrit vlera. Do t'jetë dy fishe kushtueshme. Just like the king is how we want to be. Just like the king, imitation's flattery. For the beard our king has grown from his seat upon the throne. Defies imagination. It's such an inspiration. So we the population say that every strand of any left alone. Just like the king. Më pas kanë mashtruar. Më pas kanë hedhur bukur. Oh, shkëlqyeshëm. Pas kanë mbaruar dhe ushqimet. Oh, jo. Jo prap. Shumë mirë. I bëj unë ata që të këndojnë tani. Just like the king. What a mad palaver. Just like the king. You need to see a barber, for the beard your king has grown from his seat upon the throne should be left to grow alone. Come on, have a haircut. At least the beards. Largohu që këtu. Ko është kujton se është ai? Më gjeni një nën të vetme që i pëlqen mjekra e të birit. Vërtet. Vërtet nuk thonë gjë. Po kështu është. Hë pra, bëje për mamin. Just like the king is how we want to be. Just like the king. Oh! Ah! Wow! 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 Pas ka zbardhur! Dha ta habiten pse nuk shohin natën. Qepi një them. Po, qëfar, duke po dalesh. Po! Kjo është shtëpia jote? Oh, mos. I mat mund të kthehet në shtëpi tani. Nga çasti në çast. Shikoj gjithë këtë rrëmuj. Mos, fjalët magjike. Këto janë fjalët magjike? Hey! Ti e zan! Këto janë veglat e tua magjike? Ke tre zgjidhje.
1. Largo. 2. Hajde pastroj. 3. Të kthesh në bretkocë dhe të presësh punktin e princeshës. Ha? Mirë, më ktheni në bretkocë. Ha? S'kam gjë për të humbur. Është oferta më e mirë që kam pasur sot. Shiko, fillo të mbledhësh fjalët magjike, mirë? Se mos plas ndonjërin. Hey, përse nuk përdor shkopin magjik ta pastrosh këtë vend? Kabum! Një bretkocë zgjuar si duhet askujt. Shi magjik, sirtari sipër. Ishte thjesht një pyetje. Ha? Çfarë? Pundore. Po punoke një xhaket fluturuese. Kam kaluar një ditë shumë të keqe. Edhe ta dish se je ti që po ma bën më keq. Ti nuk e ke iden se çfarë më ka ndodhur. Në rregull. Mos bëj kështu, të lutem. Megjithatë, ke për ta parë që dita ime kaloi më keq. E bash! Është aty brenda! E bash vet! Është ajo atje! E bash vet! Sa bukur është kur arrin kulmin e karrierës. Nuk më besohet, ti ke bler rojtoren? Në këtë mbretëri? Nuk është për të qeshur kjo. Unë i humba që të gjitha. Kjo është dita më e keqe e gjithë jetës sime. E di, se besoj do që po qesh. Pusho atëhere. Jo, sepse pastaj mund të filloj të qaj. Të qash? Dita ime ishte më e keqe. Shumë e keqe. Hey, ç'mund të quhet e keqe për një zanë? Mund t'ju mbas shkopi. Edhe pastaj, nëse nuk e gjem prap, ajo do të shuhet pak nga pak. Dhe kjo ndodh sepse humb shkopin? Po, kjo i ndodhi edhe në nësime. Nga tani e humba unë shkopin. E njëjta gjë duhet të më ndodhi edhe mua. Rritje magjike, sirtari i fundit. Ti nuk do të shuhesh kurrë. Jo, në të sirtar. Çfarë është kjo? Çfarë është kjo? Oh, thjesht një turtull. Thjesht një turtull. Ata përsërisin çdo gjë që thua. Ata përsërisin çdo gjë që thua. Po nuk din të thonë asgjë vetë. Po, nuk din të thonë asgjë vetë. Kështu duken të këndshëm, po pas pak ta sarojnë vërtet nervat. I mati përdor shpesh për shqiptim. Si të quajnë? Sofia. Po ty berberi vogël? Rufus. Tani duhet të ikësh, Rufus. Ima do të jetë këtu së shpejti. Mirupafshi. Mos i trego askujt, të lutem, për shkopin magjik dhe gjithçka tjetër. Jo, nuk tregoj. Pa çfat. Faleminderit. Dita e saj ishte vërtet më e keqe. Ata janë çorra, lakorisht e drejshit. Sofi! Ruhesh! Djelës! Hajdu! Diku këtu duhet jetë. Rini aty ku jeni. Mos të mizni! Një luk druri? Një shkop i drujnë! Hey! Që ke bërë kështu dyqanit tim? Ku është i me bi? Baba, unë jam mirë. Qëndro aty ku je, Sofi. Po përdor sferën magjike. No? Shko, vrapo! Tani!
Oh, rritje magjike. Po shkoj t'ja u kthej. Po shiko ku shkel, baba. Ndoshta më vonë. Çfarë mundon tjetër? Mund t'i kishin vjedhur të gjitha. Vetëm ca sfera rritje, baba. Sofi? Ku e ke shkopin magjik? Unë... Jo, shkopin tënë magjik. Jo, pas asaj që ndodhi nënës tënde. Diku këtu duhet jetë. I kontrollove të gjitha sirtarët. Baba, jo. Janoshi! A i duhet të ketë vjedhur shkopi. Nuk e ka vjedhur as pak ai. Rufusi nuk është i tillë. Të lutem, baba, më beso. Atëre ku është? Jam e sigurt që është diku këtu. Sofi. Sophie? Sofi. Sophie, Sophie. Sophie! Sophie? Sophie! Duhet ta gjejmë sa më shpejt. Duhet të gjejmë sa më shpejt. Ti e di këtë, apo jo moj bi? Po, baba. E di. Mirë, Mirë. mirë. Edhe natën këndojnë këta. Just like the king, you mustn't cut a thing. You'll want to look just like the king. Njësoj si mbreti. Kjo është zgjidhja. Këndo këngën, por ndrysho mbretin. Mbi të gjitha, unë jam berberi. Vetëm kaq thot adresa e nënës tënde? Vetëm kaq. Mjekra e mbretit? Mjekra e mbretit. S'kemi për ta gjetur kur. Kjo mjekër është e stërmadhe. Megjithëse edhe nëna jote... Rani, e di. Rani, Po. mos vazhdo më. E pe atë gjën brenda çorapes? Jo, nuk e pash.
Nuk presin fare. Nuk presin fare. Madari! Na kërkohet madari! Ishte një ëndër e keqe. Agimi më kapi në befasi. Mëngjezi? Agimi. Agimi? Atëre, unë po shkoj. Shko. Pa shikoj pa këtë. Pa shikoje pak këtë. Mbreti. Mbreti? Po, ai kush është? Po ai kush është? Je vonë. Nuk duhet të vish vonë. E pa unë... Hej, ka lëshuar një ofsham të madhe sot të mëngjes, apo jo? Ja, kështu. Duhet jep në dojnë gjë për këtë. Për pak nga të rëmi për vdekje sot. Unë po shkoj. A ka sill njëri ndonjë shkop magjik sot? Mos ke humur gjë shkopin magjik. Faleminderit. Mi. Mallërie juaj. Madhëri. Gëzohem që po ju shoh në një ditë kaq të bukur, mallëri. Sa ditë e bukur pranverore sot. Vërtet, në rast se nuk e ke dhënë re, unë nuk dal shumë jashtë. Jo, po... Cile shpejt lëngun magjik. Çfarëdo që të kesh gatuar kësaj ere, jam gati. Po, nuk jam... Nuk jesh far? Ma ke sjell formulën sot apo jo? Ata ka treguar një herë lepur një del nga kapelja? Ja. E shikon? Shumë argëtuese, gati për të kapur. Numra shpejësie. Me çfarë je marrë gjithë javë? Kam qenë shumë... I sa... Unë se çfarë kam bërë. I ulur këtu të kam pritur ty të shpikësh ndonjë formulë magjike që të më shpëtoj nga ky mallkim. Vetëm se më grabitën dyqanin natën e shkuar. Sfera magjike nga do. Ky djali Rufus në bandati hyn brenda. Rufus? Kush është ky Rufus? Rufus, një hajdut magjish nga më të rëndomtit. Baba, mos! Të lutem, shfajsime. Dhe I vodhi shkopin magjik të si me bie. Shkopin e saj? Të vodhi shkopin magjik, Sofi? Ky djalë të paska vjedhur shkopin magjik? Në fakt, ai ishte... Nuk është kështu zemër? Tregoja mbretit, Sofi. Po, ai më vodhi shkopin. Çfarë? Ai ishte I kyçur shkopi? Po ishte, unë e di që ishte. Mirë. Po kështu ishte edhe në nësime. Mos ki frikë, Sofia. Shkopi yt do të gjendet shumë shpejt.
Nëna jote ende na mungon, shumë. Faleminderit, madhëri. Faleminderit, madhëria Kjo jote. është gënjeshtër. Ajo po gënjen. Roje! Kapeni një djalë që quhet Rufus. Kërkoni gjithë mbretërinë për ajdutin e Shkopit. Ajdutin e Shkopit. Ajdutin e Shkopit? Ha? Oh, wow! Çfarë? Askush nuk hyj këtu. Askush mund të jeto? Librat e mi. Tani as brënda mjekërsime. S'ka më prehje. Se i tregove mbretit për Rufusin? Ta thash që në fillim që nuk e vodhja i Shkopin tim. Duhet të kërkojmë gjithkund që ta gjejmë prap Shkopin. Gjithkund. Si ndjesh, zemra ime? Ndjem shumë mirë. Me ja lodhur pak krahat, Oh, Sofi. por nuk kam gjë tjetër. O, Shflori, unë po shkoj të kërkoj në shtëpi. Ti kontrollon për qytet. Kudo nga ke kaluar. Ki kujdes, Sofi. Po. Do t'jem mirë. Do t'jem mirë. Ej, vajza që fluturon! Unë? Nuk jam vend pa të kërkuar! Të kam gjetur Shkopin tënd! Shkopin tim? Po, nxito! Hej, gjeta. Shpejt! Përlëndove kam! Ka që pat edhe kjo. Ka që pam dhe kjo. Një berber që humb në një mjekër. Shkëlqyshëm. Një berber që humb në një mjekër. Shkëlqyshëm. Më mirë të kisha humbur i vetëm. Më mirë të kisha humbur? I vetën? Këtu si zë do të bes as njeriu. O e urrej këtë mbretëri. Të gjithë janë kundër meje. Is there no one I can turn to? All my bridges seem to burn to ashes. Am I always the one who gets it all? Gabim! Po, të dëgjova që po qaj e 1 kilometër larg. Tani i dëgjoj këtu, djalosh, ne kemi humbur, a Roni. mund të... A i sa po filloj të këndoj. Madje këndonte shumë bukur. Ti këndon shumë bukur. Unë këndoj bukur? Medi, ne kemi humbur këtu. Ti do që unë të kaloj gjithë jetën time duke u turrur mbrapa këtyre njerëzve? Ej, djalosh, a ke akoma djath? Ju ishit? Ju e hëngër djatin tim. Çfarë do që të them? Ne minjemi. Egoist do të thuash. Edhe nuk shqetësoheni fare se këshkelni me këf. JJ? E gjithë karriera më kaloi përpara syve. Oh, sot! Mami! Medi! Mi u shka ime vogël më në fund? Më në fund më gjeta. Ty të lati mbaje çantat? Duhet të në presim pjesën. Asnjëherë, loja duhet të vazhdoj. Unë nuk do t'ju zgënjej.
Ti budalaj stërmadh, të kam falur. Më ke falur? Teatri është këtej përpara. Teatri? Pse jo? Programi. Hajtini. Shfaqja fillon për 2 minuta. Programi. Flejtët e programi. Fillon shfaqja për 2 minuta. Mos ma thuaj, që nga pjesë muzikale. Zonja, zotrinj, fëmij. Edhe ti koke stërmadhe atje në fund. Që kemi? Ditari i mbretit. I gjetur nga unë, i drejtuar nga unë, shfaqur nga unë dhe pjesarët e klasës 4C. Dilni në skenë, vazhdoni, ecni, vazhdoni. Janë të mrekullueshëm. Faqe 72. Unë jam mbreti Cuthbert. Jeta ime ka qenë e gjatë, por historia e jetës time ka mbaruar me kohë. Kjo për shkak të vllait tim binjak Jasper. Vllai binjak? Jasper? Ti mendo se je mbret apo jo? Pa Jasper. Unë jam... Unë jam më i madhi. Pusha. Unë jam binjaku më i madh. Unë jam më i madh nga binjaka. Si që dim të gjithë. Më i madh i binjakëve bëhet mbret. Mua nuk më shqetëson që ti e binjaku më i madh. As mua. Ne mund të qeverisim së bashku, Jasper. Një grup, ti dhe unë. Së bashku? Ndajmë? Ka vetëm një kuror, një fron, një mbretëri dhe një unë. Jep e merë. Kështu ka qenë gjithmonë midis nesh. Ti jep, unë marr. Pse ta prishim tani, ha? Mos se ndaj me mua. Ma jep mua. Ndodhi pikërisht atëherë që unë ngrita krye për herë të parë kundër vllait tim. Ja. Ha? Si the? Jo. Ti tiran, mendje madh? Ti, shtaze etur për pushtet? Mbaj fronin tënd atëherë. Në fakt, ti nuk do të ngrihesh prej ti kur. Mjekra jote do të rritet e do të bëhet aq e fortë sa nuk do ta pres dot asnjë gjë. Qëndroj gozhduar në fronin tënd. Deri ditën që do të rrëzoj nga froni. Azat. Qa nuk ka gjë e mirë? Nuk kishte gjë e mirë. Ka. Kjo është katastrofë. Po mirë, si do të pasurohem unë tani? Kështu pra, unë, mbreti Cuthbert, jam robi mjekrës time, ndërsa im vëlla Jasper është dënuar të jetoj përgjithmonë larg mbretërisë. Ik me këtej, t'ja e shumë i keq. Faleminderit. Dhe lirikat I kam shkruar unë dhe sigurisht këndohen nga Minj!
Prisni! Ndaloni! Po më nane të vëjmë, ushime më vonë. Tim! Ndalojni! Tim! Më ndihmoni! Më ndihmoni, ju lutem! Ej, Medi, shiko, shfaqja po gjallëroka. Të shpëtoj unë, zonju! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni zonjushën! Shpëtoni! Shpëtoni zonjushën! Hej, kapelja ime! Uh-oh. Eja këtu! Hej! Au! Kësaj here nuk më shpëton dot. Kujdes nga majat e djegura! Kujdes nga majat e djegura! Çfarë pune, çfarë jete? Çfarë po prisni ju? Për një herë të vetme në jetë bëj diçka të pa planifikuar. Shkojmë zemër, jemi vetëm unë edhe ti. Hey, ke nevojë për ditë? E kalla! Qënë kam me kokën poshtë. Qënë ka me kokë poshtë. Ishte ka besueshme. Është pa besueshme. Është kokë poshtë. Që ka shumë e rrezikshme për të ngjitur. Qënë ka shumë e rrezikshme për të ngjitur. Thuaj djalit që duhet ta tundim derisa të arritë kështjella. Është vetmja zgjidhje. Thuaj djalit që duhet ta tundim derisa të arrijë kështjella, është vetmja zgjidhje. Të jam një këshill, motër. Mos sa shumë ke gëzanesh. Jete lehtë, bëglushe! Shkopim! Udhëzimet e mia! Nuk mendoj ashtu. Ti nuk e ke ide se çfarë po bën? Sigurisht që nuk e kam iden. Që duken gjë si zan? Shkopinë në sime. Ti e pas ke bërë? Nëna ime vdish për shkakun tënd? Për shkakun tim! Nëna jote! Ashtu ishte. Por të harrojmë këtë për një minutë. Prej te e dua që... I vrasës! Unë nuk do të ndihmoj kurrë! A përqendrohesh pak tek ky shkop magjik? Duhet të di se si ti zhbllokoj fuqinë.
Jo! Të mbash në dorë një shkop magjik kur s'ke lindur për të? Është një veprim shumë i rrezikshëm. Lëri fjalët edhe më tregosi të zbllokoj fuqinë e shkopit. Jo! Më mirë të vdisja. Si e ama dhe e bia, e pas keni në ratë si s'duket. Si do t'a bëjmë? Do të tregosh vetë, apo... Ç'kemi? Rufus? Rufus? Sofi? Po ti, çfarë po bën këtu? Më hith shkopin magjik edhe ik me një herë! Këtë? Shkopin për të cilin më akuzove se ta kisha vjedhur unë? Vjedhur? Rufus, ik! Ik tani! Unë do iki kur të dua unë! Të lumt djalë! Tregoja qefi Rufus! Mos lejo që të marrë në përkëm një zan! Asnjëri nuk më merr mua në përkëm! Kështu pra, Rufus, ty ta udhën fajn kur unë di shkopi magjik, a? Ajo më udhë dhe mua fajn! Ti e vodhe vërtet! E sikon, kështu janë atje lartë. Shkopi magjik, mjekra, mbretëri, për çdo gjë që nuk shkon, ata më fajsojnë mua, të fajsojnë ty, asnjëherë vetin e tyre. Ashtu, a? Po mua ma thua këtë? Mos e dëgjoj atë, Rufus. Ka të drejtë. Mos dëgjoj askënd, Rufus. Mos merr kurrë këshilla. Kështu ju thuja edhe unë njerëzve. Mendoni vetëm për vete dhe nuk do të gaboni kurrë. Vetëm për vete? Po. Bëhu edhe ti pak egoist. Egoist? Nuk është fjalë turpshme. Say it loud, let's be proud. You're a boy who should be heard. Bëhu edhe ti pak egoist. Egoist? Give yourself a break. You've stood in line beyond your time, so gobble up your cake. For the selfish one, the clever one, yeah, he's the one who'll win. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. Yes, stick with him through thick, and you'll never see the thin. So let yourself be selfish. Forget about your past. Those hangers-on will soon be gone, for friends aren't made to last. For the selfish one, the clever one, yes, he's the one who'll win. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. Yes, stick with him through thick, and you'll never see the thin. I let myself be selfish. It took a while to do. Once I cared how others fared, now I think of me, not you. For the selfish one, the clever one, yeah, he's the one who wins. Qenka Jesper. So stick with me through thick, and you'll never see the... Unë të jetë trim, për nuk di të këndoj asnjë not. Number one's the only one that stands up straight and tall. You're in a queue at number two, And that's no good at all. so let yourself be selfish. Ignore the aftermath. Shed your load and leave the road to join the psychopath. Let yourself be selfish, and join the For the psychopath. selfish ones, the clever one, yes, he's the one who'll win. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. So stick with me through thick, and you'll never see the thin. Thin, you'll never see the thin. Edi, e ke që ati qenit egoist është se ka vend vetëm për njerin. Duhet të lajmërojmë patjetër mbretin. Duhet të lajmërojmë patjetër. Qepe gojën, dëgjo. I dashur mbret. Jesper I ka një mbretëri djallëzore kokoshtë. Dërgoni trupa, kupton? Lajme të mira, e gjeta përgjigjen. Çfarë? Mjekra nuk pritet dot. Dhe ky na qen nga lajmi mirë? Mallkimi nuk mund ta kthej, po mund ta ndryshoj. Aja I duti Rufus. Rufus? Më dha një mendim shumë të mirë kur më ktheu në gjel.
Sikur nuk po kuptoj aq mirë. E di, po kësaj here, e di se çfarë po bëj. Oh, mos. 4 rrotullime kundër e krepave të orës. 4 rrotullime kundër e krepave të orës. Ke marrë vendim të zgjuar. Çfarë po ndodh? Ajo po mundohet të të shpëtojë jetën. Kishe ndonjë kundërshtim? Po tani, na jepi. 2 rrotullime nga ana tjetër. 1, 2. Jo! Mos vdis për shkakun tim. Dalo, ke për ta vrarë. Unë kam skopin, unë kam fuqin, madje unë kam edhe veshët. Rufus, kapo këtu. Është koha për një dalje dramatike, birim. Pra, vazhdo. Ma jep të gjithë fuqin. Pse tash ka shumë fuqi? Hej, duhet shumë forcë për të rrëzuar një mbretëri. E ke qartë se mua më pëlqen të rri kokë poshtë. S'dish të them, jo se jam lakuriç, por është vërtet më rahatshme kështu. Ti si mendon? Ju doni të ndërroni mbretërit? Po, ka një thjeshtësi për t'u admiruar. Unë ngjitem lart, i mbëlla përmbyset poshtë. Nuk merr që tjetër prej meje. Po, do marr. Lidhen e djalin! Jo, Rufus! Sofi, kape! Më fort! Diçka po ndodh. Diçka po ndodh, magjistar. Ja rrite! Ho, ho, ho! Mbret! Qeve gojën, dëgjo! Qesperi ka një mbretëri djallëcore kokë poshtë dhe po përdor shkopin e zanës. Dërgo trupat, kupton? Jo! Feuni këtu! Kapeni! Më duhet ajo zana! Do të dalim ban. Më duhet ajo zana! Ej, shkopin magjik e ke! Gjitha punës ka mbaruar, nit! Qepe! Po mundohem të kujtohem. Nga mjekra në mjekër. Nga një vëlla në tjetrin. Përmbysë dhe kthehej nga një anë në tjetrën. Jo, hidhu! Më në fund jam i lirë. Asnjë nuk mund ta bëj këtë, përveç Jasperit. Eja tekun! Eja tekun! Bëj kujdes në atë çfarë kërkon. Ku shkoj zana? Ku shkoj zana? Ku është futur? Si është tani magjistar? Për sa kohë Gjesperi ta ketë shkopin, ka në dorë jetën e saj. Ma vjen me të vërtet keq. Në fillim e ema, tani ajo. Rufus nuk e vodhi shkopin. E di zemër, e di. A i ne i tregoj të gjitha. Jesper duhet ndaluar. Mbretëria ime varet nga i fije. Nuk e di nëse duhet të besojmë te Rufusi për këtë.
Çdo pikë fuqie nga ky shkop magjik, sikur ta di edhe që vdes. Çfarë? Oh, Sofi, a I po përdor shkopin tënd magjik? Po mundojmë, ta mund. Jemi të përmon! Ndaloj! Se ndaloj! Bëra, unë kam ende pak fuqi mbi shkopin tim. Por se ndaloj dot edhe më shumë. Atëherë më mirë të kthejmë sërish shkopin. Rufus, Djali mu të fluturoj! qilimi im magjik. Tani një linjë re rrobash. Ja dhe një për ju, zotri. Unë nuk fluturoj, ti e di këtë. Theo! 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 Armatosuni tani! Zitoni pak! Shpëtoni mbretërinë! Kujdes vete, pak të mbar. We're off to save the Mirror Kingdom. We're off to save the Mirror Kingdom. Roni, ti krijove një këngë. Hey, ne jetojmë në mbretëri me pasqyra. Kjo është ajo çfarë bëjmë këtu. We're off to save the Mirror Kingdom. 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 La la la. La la la.
Ne po prisim një ushtri ndërsa ata na sollën drekën. Zgjedhni objektivin. Gati për luftë. Gati për sulm. Tani. Shpërndani të gjithë, secili për veten e vet. Paçi fat. Këtej! Përsëria e djalit, tani është i imi! Rufus Boss, është një... Hormon rritjeje! Hyra! Se nuk kthesh! E mallkuar! Ktheu! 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 Edhe pak! Edhe pak! Në rregull. Backface! Yeah! Til pra! Hurra! Rufus, ktheu! Ktheu këtu! Ktheu këtu! Eja më kap po deshe! Ashtu bëft. Gra? Po! Ato dalin me veshët. Oh, mos! Ky është imi. Faleminderit, Nick! Ç'bëra kështu? Më duket se ky është vendi. Po ku është Skopi? Rufus mund t'ja ketë dalë man. Suksesi kërkon një egoizëm të plot. Jesper! Kam frikë se Rufus nuk ja doli mban. Jesper! Fuqia e Shkopit! Shiko, të ka shfrytëruar! Mjekra! Po, më tregon 2 vjet më të madh. Po kthe Shkopin e si me bie! Ajo nuk donte ta lironte fuqin. E di që më prishi ca pun deri tani! E ke lëndë pa kyqër, more plak budalla. Mos! Po, falteje, tani
mund ta përmbys mbretërinë. Hej, të ndihmova dhe unë! Tani morë fund të gjithë. Çfarë ndodhi? Po vdes se Rufus. Ai po përdor edhe shkopin tim. Gjithmonë kam dashur të isha kuzhinier. Dhe do të bëhesh. Qëndro me të, JJ. I humbëm të gjitha. Jasper! Ja pra që fati ndryshon, vëlla. Jasper! Shikoj pak vetë. Çfarë të ka ndodhur kështu? Diçka që ka lidhje me një shkop magjik që nuk ishte i imi, por është më mirë se të ngjitësh shkallët. Ti po shkathron gjithçka! Jo, vetëm gjëra që nuk mund t'i kem. Atëherë më shkathron mua dhe jo mbretërinë time. Ti nuk ke më asgjë. Është gjithçka e imja. Po, përfshirë këtu edhe mjekrën e mbretit. Mjekra! Po rritet prap! Çfarë bëre kështu? Mos! Ka për të shpërthyer! Duhet të heqim shkopin të magjik. Janë shumë të nxehtë. Më lini! Shpëtoni kokën tuaj! Luga ime! Luga ime! Eja të ikim që këtej. Mos më lini këtu vetë! Kjo është e keqja të qenit egoist. Ka vend vetëm për një njeri.
Oh, jo. Ju lutem, Gjema. Jo, mos e bëni. Unë që tani ndjem shumë i vogël. Wow! Oh, Rufus. Unë mendoja se do të... Të thash apo jo? Ti nuk do të shuhesh kur. Sophie! Baba! Just like the king is how we want to be. Just like the king, that's what we want to be. The king, our king has shown from his seat upon the throne is such a revelation. We're lost in admiration. It calls for imitation. As smooth as in the kingdoms ever known. We love the mirrored kingdom, there's none that can compare. We're off to find the barber, only Jasper has long hair. And life will make us happy, it's the only way to be. If you want to be a somebody in royal society. Pjesa ime e re do të titullohet Mjekra e mbretit, edhe ti, zonja ime e dashur, do të luash Sofin. Unë? E po nëse beson se mund ta bëj? Dhe unë do të luaj Rufusin. Dhe unë do të luaj Rufusin. Jo, unë do të luaj? Jo, unë do të luaj. Është pjesa ime. E di këtë, vetëm se sri do të pa të përsëritur. E di që kjo për ty është e mërzishme se edhe... Mua? Unë mund të flas. Unë mund të flas. Unë gjatë jeta, gëzohem që të takoj. Unë quhem George. Asnjëri nuk ja merrte mendja. Mjaft fole. Faleminderit shumë. Nuk e ke iden sa e rëndësishme është kjo për mua. Kënaqësia është e ime. Sa qef. Pastaj mendova të hapja një pasticëri. Zemër ime. Dhe përsa të takon ty, zoti Berber, ka përshtypjen se ky ndryshim i modës do të kënaq. Në të vërtetë, zotri, kam menduar të ndroj profesion. Jo. Po çfarë do të ishe në gjendje të bëj? Djali ka filluar të mendojë vetë madhëria juaj. E kuptova. Por mos u shqetësoni. Floktoria është në duar të sigurta. Unë nuk pres flok. Ti e di këtë. E drejt, edhe dje nuk dje të këndoja. Më jep krahërin i dashur. Tjetri! Mjaft më peshtu si top! Qfar dite? Qfar jetë? Pa, shumë për të qeshur.